Sonte në RTK Prime ekskluzive intervistë me Matthew Palmer, cili është qëndrimi amerikan për marrëveshjen finale mes Kosovës dhe Serbisë. A do të ketë të deleguar special të shtëpisë së bardhë në këtë proces? Çfarë do të ndodhë me asociacionin? A do të preken kufit e Kosovës? Çfarë do të ndodhë edhe me pronat rreth manastirit e Deçanit? I understand why the leadership of the church is resisting a conversation with the government until and unless that court decision is implemented. The court decision is now 5 years old. Këto e çështjet e tjera, sonte, këtu në RTK Prime, ekskluzive me Matthew Palmer.